Kjo grua konsumoi 3 kumbulla çdo ditë dhe pas një jave nuk besoi rezultatin. Ngrënia e rregullt e kumbullave rrit të ndjeshëm dëndësinë minerale të kockave. Një studim të cilit i referohemi sipas Healthline tregoi për rolin e kumbullave në dietën tuaj ditore dhe ndikimin e tyre në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Ekspertët i cilësuan kumbullat si një prej përzgjedhjeve më të mira në dobi të vlerave të shëndetit. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Gratë që morën pjesë në këtë studim u ndanën në 2 kategori kryesore. Në kategorinë e parë morën pjesë gratë që të cilat konsumonin kumbulla rregullisht. Në të dytën morën pjesë gratë të cilat konsumonin të paktën 2 kumbulla në ditë. Gjithashtu ato morën kalcium dhe nivele të mira të vitaminës D. Por cili është roli i kumbullave në shëndetin tuaj të kockave? Studiuesit u shprehen se kumullat kanë aftësinë të pengojnë fraktura dhe dobësimin e kockave. Ato rekomandojnë ngrënien e 2 deri në 3 kumbullave në ditë, një sasi që duhet të rritet më vonë deri në 6 deri në 10 kumbulla. Kështu përfitimet që do të merrni në fund do të jenë mbreslënse për organizmin dhe do të ndihmoni gjithashtu edhe në lehtësimin e komplikacioneve të tij. Kumullat kanë aftësi të jashtëzakonshme ushqyese edhe laksative pastruese për sistemin tuaj tretës. Ato janë plotësisht të rekomanduara kundër problemeve të konstipacionit. Gjithashtu një racion me kumbulla mund të plotësojë rreth 13% të kërkesës tuaj ditore për mineralet e mira të hekurit, duke i dhënë kështu atij elementet më të mirë ushqyes. Por le të themi se shëndeti i kockave dhe roli i kumbullave është më i gjerë për organizmin tuaj. Një sasi prej 3 deri në 4 kumbullave të thata në ditë do të ofrojë rreth 290 mg kalium. Kaliumi njihet për përfitimet e tij të rëndësishme për shëndetin tuaj të kockave. Ky mineral është shumë i rëndësishëm gjithashtu edhe neutralizon radikalet e lira dhe acidet e dëmshme që dëmtojnë shëndetin tuaj të kockave. Ekspertët e Healthline shprehen se kumbulla do të luajë një rol të mirë parandalues kundër inflamacioneve të shëndetit dhe do të mbajnë larg inflamacionet e tij. Ky mineral është i rëndësishëm për mbrojtjen e dëndësisë së kockave. Këto acide gërryese të kockat mund të ndikojnë me shpejtësi në përmirësimin e shëndetit tuaj, por kumbullat këshillohen të konsumohen sa më të freskëta për të evituar komplikacionet. Por si të mirëmbani shëndetin e kockave me konsumin e kumbullave? Kumbullat përmbajnë minerale shumë të rëndësishme që do të luajnë një rol të mirë në parandalimin e dëmtimit të nyjeve, dhe konsumi i tyre në mënyrë të rregullt në dietat tuaja do të jetë një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese. Kumbullat njihen si multivitamina natyrale dhe ndoshta jo të gjithë i keni përfshirë në dietën tuaj, por ndikimet që ato kanë në cilësinë e organizmit do të luajnë një rol pozitiv në mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Sipas ekspertëve të Healthline, shtimi i kumbullave në vaktet tuaja ditore do të jetë një mundësi shumë e mirë ushqyese për ju. Kumbullat përmbajnë më tepër se 80 lëndë ushqyese. Kumbullat të freskëta ose të thata mund të jenë një nga përzgjedhjet më të mira në mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Ato ndihmojnë për të përthithur më mirë nivelet e hekurit në trup, kjo për shkak se janë një nga burimet kryesore të vitaminës C. Një kumbull e përfshirë vazhdimisht në dietën tuaj do të ofrojë rreth 84% të përmbajtjes së saj ujë. Gjithashtu 0.6% protein, 10% karbohidrate dhe 2.1 gram fibër dietike. Përveç kësaj, kumbullat kanë nivele të ulta të yndyrnave dhe kalorive dhe përqindje të lartë të vitaminës A, vitaminës C, vitaminës E, kalciumit, magnezit dhe kaliumi, shumë të rëndësishme këto për mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e inflamacioneve. Ekspertët e Healthline i rendisin kumbullat si një prej përzgjedhjeve më të mira ushqyese. Ja disa nga përfitimet kryesore që organizmi juaj do të marrë nëse konsumoni të paktën 2 deri në 5 kumbulla në ditë, sipas ekspertëve të Healthline. Kumbullat do të ndihmojnë ndjeshëm në uljen e niveleve të sheqerit në gjak. Kumbullat kanë indeks të ulët glicemik që do të thotë se mund të ndihmojnë në kontrollin e niveleve të sheqerit në gjak dhe të zvogëlojnë gjithashtu riskun për zhvillimin e diabetit të tipit 2.
Kjo ndihmë është shumë vendimtare për mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Shtimi i kumullave të freskëta në vaktet tuaja ditore do të jetë gjithashtu një ndihmë fantastike në mbrojtjen e imunitetit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Ndaj sigurohuni të keni pjesë të pasvendësueshme të dietave tuaja. Kumullat do të ndikojnë gjithashtu në përmirësimin e shëndetit më të mirë të kujtesës. Nëse konsumoni kumulla në dietën tuaj, do të ndihmoni organizmin për të liruar nga efektet negative të radikaleve të lira, të cilat mund të ndikojnë në ruajtjen e kujtesës suaj. Kumullat janë plot me antioksidantë të cilat ndihmojnë kundër zhvillimit të problemeve të Alzheimerit, duke ju ndihmuar të keni një kujtesë më të fortë, më të shëndetshme dhe duke evituar kështu komplikacionet tuaja ditore. Sipas ullumtimeve shëndetësore nga Universiteti i Harvardit, kumullat përmbajnë antocianina dhe quercetina, të cilat janë të dobishme për parandalimin e ndarjes së qelizave të trurit. Shtimi i kumullave në dietën tuaj mund të ndihmojnë edhe shëndetin tuaj të zemrës. Një kumull e freskët do të përmbajë rreth 119 mg kalium, i cili do të ndihmojë në kontrollet tuaja më të mira të tensionit të gjakut dhe zvogëlimin e riskut të goditjeve në tru dhe atyre në zemër. Kumullat do të përmirësojnë gjithashtu edhe shëndetin tuaj kardiovaskular. Konsumi i tyre brenda rekomandimeve të duhura ditore do të jetë gjëja më e mirë që mund t'i ofroni organizmit. Kumullat përmirësojnë dhe mbrojnë sistemet tuaja tretëse. Kumullat lehtësojnë në kapsllëkun dhe ndihmojnë gjithashtu në eliminimin e problemeve të tretjes së ushqimit. Ato janë të mbushura me nivele të larta edhe të fibrave dietike, sorbitolit dhe histainës. Kumullat e thata janë të mrekullueshme për përshpejtimin e tretjes. Një mënyrë për t'i konsumuar ato është t'i përdorni edhe në formën e kompostos dhe më pas t'i mbani ato në vende të freskëta gjatë gjithë vitit. Mund t'i konsumoni sipas nevojave tuaja ditore, citon Brightside. Shtimi i kumullave në dietën tuaj do të jetë një mundësi shumë e çmuar ushqyese edhe për shëndetin tuaj të kockave. Duhet të dini se kumullat e freskëta janë një përzgjedhje shumë e mirë për shëndetin tuaj, por nuk ngelen pas as kumullat e thata, të cilët mund të ofrojnë ushqyesit e tyre të rëndësishëm për shëndetin tuaj të nyjeve. Studiuesit nga Universiteti i Shtetit të Floridas dhe Oklahomas kanë shqyrtuar për 12 muaj 2 grupe të grave në periudhën e pasmenopauzës. Një grup konsumonte 100 gram kumullat të thata në ditë dhe grupi tjetër konsumonte 100 gram mollë të thata në ditë. Të dyja grupet konsumuan suplemente të kalciumit dhe të vitaminës D, ku pasë roli kumullave në organizëm do të ishte vërtet mbreslënës edhe në lehtësimin e komplikacioneve. Nëse doni të merrni më shumë përfitime për shëndetin tuaj, kumullat duhet jenë një ndër aleatët tuaj më të rëndësishëm. Kumullat janë një përzgjedhje shumë e mirë për shëndetin tuaj të syve dhe mund të luajnë një rol të mirë parandalues kundër këtyre inflamimeve. Kumullat janë shumë të rëndësishme për shëndetin tuaj të syve. Fitonutrientët që përmbajnë me shumicë kumullat mund të ulin në riskun e zhvillimit të degenerimit makular ose pikave të verdha, çrregullimeve shëndetësore që zakonisht prekin njerëzit e moshuar. Kumullat mund të mbrojnë gjithashtu kundër qelizave të dëmshme. Ato kanë aftësi mjaft të mira shëruese dhe lehtësuese kundër këtyre inflamacioneve. Shtimi i kumullave të freskëta në dietën tuaj do të ofrojë pak kalori. Një kumull e vogël do të ofrojë jo më shumë se 30 kalori, kështu që ajo është një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese në dobi të vlerave të shëndetit. Shtimi i kumullave në vaktet tuaja ditore mund të jetë një nga përzgjedhjet më të mira për shëndetin tuaj të nyjeve dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Kumullat janë të mira në betejën kundër problemeve të gjirit dhe rëndësave të mëdha ushqyese të tyre. Ekspertët e Healthline i citojnë kumullat si një prej përzgjedhjeve më të mira për shëndetin e përgjithshëm, duke mbajtur larg qelizat agresive dhe duke përmirësuar ndjeshëm organizmin tuaj në tërësi. Ekspertët e Healthline i listojnë kumullat si një prej përzgjedhjeve më të mira që mund të ndikojnë pozitivisht në shëndetin tuaj. Kumullat janë të mira për organizmin dhe përfitoni nga rasti për t'i shtuar në vaktet tuaja. Vëmendje:
Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.